Ndërmarrja për punimin të qumshtit në ZI ka hapur dyqanin e dytë në qytetin e Shkodrës me qëllim ofrimin e produkteve bio për qytetarët. Duke pa kërkesat që kena për produktet tona, ne po hapim dyqanin e dytë, i cili qëllimi më tepër është për të furnizuar me qumsht freskët. Risia kësaj radhe është ofrimi një distributori elektronik përmes të cilit çdo qytetar mund të blejë qumësht të freskët. I ftofën kategorit dhe i prum këtu në distributor që vazhdoni hapur nga ora 6 pjesit deri në orën 12 darkës. Pra qumshti është vazhdoni freskët tonë kohën kategorit, ai punon në mënyrë automatike. Qytetari mund të marrë më vonë çfarë do kohët, ne i kemi humbur një çmim krejt të lirë vetëm se si të ofrojmë një produkt sa më të mirë. Ofertat me rastin e hapjes do të vazhdojnë deri me datë 11. Me kanë sjellën prak festave të fundvitit edhe dyqani domethënë na menduam me pru disa oferta për qytetarët, cilat domethënë besoj se janë oferta shumë të mira në rastin e fundvitit. Për 4 ditë kemi ana 8, 9, 10, 11. Në ZI është një repart modern i për punimin e qumshtit në qytetin e Shkodrës. Tashmë me rrjetin e dyqaneve që po rritet çdo ditë, ka rritur paralelisht edhe numrin e produkteve që ofron.